man të keqe, ku që të shpiku këtë 8 marsin? Ama, na man harbua ngraria. E ti më thoshi, hajde dalim në për të Tiranë. E po mirë. Të dalim për Tiranë, me shpetu shtypni ngraria, se sa makinat. Harbua ngraria. Për janë gra, me ka norma, ka regula. Një të lëshua rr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 
të dëshket feste dhe ato. Pa me po! Pa, më rop! Një ditë në vit, po të harbojnë për tërë vitin? E, mjatash. Ato roptojnë tërë ditë në punë, këthe në shpi, po shdo anë fëmijët, dhe burat pasa që i duan dhe petula shtrirë. Nga ti janë bajnë ato të shkreta. A, me në, me në, me në. Ja, mjerë, po të punoj këto sërmet me. Pa jo, nëse mira ka gjëvojica i dit në vit, o kjo, letë harbojnë dy njënja, po në madhë për tonë. Mira, mereme, një dit në vit, po harbojnë për tërë vitin. Po të regonë që mua petullat e punojnë e lodhen. Për të lodhur, lodhshim ne ma të ko. Që osha në 4 të mëngjesit, të bëja bukën gati hazer se do ikte burin rartë. Pastaj të mersha me fmitë. Një tuf me fëmije, loje, shploje, gatoje, pastroje, ljeje, rrutulloje shtëpist, nasa bau në dark, kur vinte e nata, më këpute e mesin a dhimbjet, e të shtrisha të flia gjumë, Selmani donë të atë pun, më të regoni mua të ashti, më më të razani të kafe që po pitash. Mirë, anë, mirë, po ti, zdo gje e krason me kohën të ndë, ka ndryshkuar kohët ashti, anë. Pa ka ndryshkuar me nusja, duhet të mbaj vjerën në plem të dorës. Të mbaj më se është mëma që i ka pjellur burin. E ka nuset e qunave të mi, po e ka bërë që këtu i ka pjellat ta. E të mëmbajnë këtu në ajer të mëmbajnë. Po pjerdi këto nuset e sorë me me. Ato në vend të marën letë e thonë, o mama, a ka mundësi të dalë një orë? O mama, a të shkoj me një shoqet të marën leje me? O pëse me ku jemi këtu? Hani Stavros? Jo, me s'kjerdën fare, një të mërë të veshur, një të zbukuruar, marë në qantën në kuris, një kilo parthurë, si kur i ka lagur shiu, edhe dolla unëtët. U dalë që më sartë. A monën e ti, onë e ma, që le kohërën e nomit dhe disë jetë të folë, si e kej filmi, e o ma zeqës, më i thonës, një këshu jetë të folë. O plaqë e bërë. O mereme, o mereme, të kam shoqet, kam motër, po jo një ignorante që se ke shoqet. Po ti të me tregoj që mua të me beq morali me. Heve mbujë da ti, në qanë kokën, në qanë. Mos unëze, ane, mos unëze, ja kote të pyes unë ti. Si do t'i do një ti për shemull nuset e djeve që ti ishe këshu e kënaqur të amam dëmët? Nuset unë? E. E nuset si do një. Në shtëpi, keshun aty. Sabah. Uj, dale moj, mama, ku vetë të kështu? Na, se do më plevitosësh. Po, së është fëtot, me. Jo, po, është më njësë, pika më njësit, fëtot, është fani. Rofsh, jalat. Rofsh. Do dhe gjëtu i ku ta fus kokën unë pas, haj, e? Të doftë, mama. Haj. Dhe kam si qupën time, e, rofsh. E, dhe unë dhe kam si mama në time. E, rofsh. Ja, asa, mirire, hat. E, ato u përqetin tënd. E, rata të kesh të bëftë me më rëfsh, rëfsh. Të mira të bëftë. Të pacim. Rëfsh. Mama. He, me një. Si fjetë? Mirë të bëftë. Mirë. Mirë. Mirë fjetë. Mirë të bëftë. Mirë. Rëfsh, të kam si qupën ti me. Atë keqë në. Rëfsh. Rëfsh, ma më vushet të spimë. Hami, mama. E të bëftë me më ti. Si ma për e gjumë. Mirë të bëftë. Të bëftë një kafe mirë. Të më bëtë. Si e do. Ta gatisë më tani, si e do. Të më bëtë që turke. E pak, sa të preqë. Ua, pa që sa i dha. Ti si e kam dorën, peshore farmacia. E ke të bëftë me më. Ta bëjt tani unë. Direktisht kam rëftë. Ajde, bama pak peshirin po më bjeri. Laj njerë duart mama këtu? Po plaqezme të laj ma tjeme. Kur të vdes unë? Këtu, tani. Hajde, hajde, bëj ko. Po cime të laj mbjerë? Jo, po zbeth laf. Të laj është i vetë. Ne kemi për ndermi, mama, kemi për kënari. Ne kemi për burin mua me qenë sakrifica. E di të bëftë, mama, e rovsh. Ka për që për ti. Pa, mos të bëjon të këtë? Mua mu fafshin duar. E të bëftë, mama, e këje. Po pëse, ka dusht, aty laj në dusht. Nuk bëhet gjallë, po e kam darë të ndjenun. Do të shërbej vetë deri në fund. Pa ke lodhur gjithë ditë. Ka problem. Po të bëftë.
të në, Maro. Ja, ua, ja, të të ngjysh të un pak muskuj se të jam bërë si të gomari. Ha, mama, si e do të ashima të uaj. Po me lë, dhe s'me të bëftë me më jallë. Jo, s'ka për lë. Jo, jo, një tjetë. Jo, jo, ja të aprovoj. Ja, kështu. Oh, ja, la, të lumë që duart. Bjerë në mësë duart. Oh, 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 oh. Tashi, për mëngjes, mama, qarë do të hash? Qarë do, mama, ha? Ha, uaj. Pas, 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 i pizza buk të thekur, kaj do, mama? Qarë, kur të vdesun? Kur të vdesun? Hap gojën, qarë do të hash, tamam, që shkjo kose dhe vez? Po qarë të ha, me diu? Po të bëjmë gjëratë mira, gjëratë mira, qarë. Qarë të tu ashti, hap gojën, sa më shumë bëllot të bëjmë ne. Do bëjmë një qik omlet, me domate, me speca. Vez, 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 me pikantë, raura. Me proshute, me mjate, me proshute. Me qarë ju se kemi bërë në Greqi atë e qanë. Edhe në Itali është Sadam, Sadam, Sadam. Me Sadam, Sadam grë në një. Ja ta bëjmë ne. Do të pëlqejtë në pishgishta, qarë të lena nga pënë. Do të marru nga jo buka begeti. Ju kam për që patë e mirë. Pageti, mi këtë. Ka me ruaj këto nuset e sotë. Mama, si e do buke, da një do të thekur, a do në afura të dalë direkë. Në afura, moj, qa diskuton, në afura të do. A marru, mi kështua, mi këtë, a marru, në një. Da një nga jërë, da direkë. Sa të mbarështi, mama, kafen, ke gati mëgjezin, ta një, ku të talëm televizorin, ku e do? Ma që të bashkimi. Që do bashkimi? E kam si shoka, të si kur qaj halët me të. Mirë, moj, ku të bashkëti, ja. Ja, si kur flet me mua. Dale, të ta heqë dhe këtë, bishë shakë ka tre hatre, ha? Rofsh, të bëftë me më rofsh. Rofsh, falemderi, pjalla, ja të ruaj zotit. Eva, të si të tani mëgjesin. Zotit me ruaj. Ah, më ishua të zhjitë shalte dhe dy njës të ti, po në gjojnë këta, ah, mërë bashkim vëllaj. Ashtu të bëftë motra, ashtu, he, ja, zhjitë i halë dhe ti mileti, po, kushtë në gjojnë, ti të keshe president për anen, ti të keshe, e kështë zhjitur halë dhe ti populli, ashtu. E pive kafen, mama? E piva. O të lumë, tja ta shi? Po veshmi? E marrë një gotuj. Pashtu, ami, po ullë, më ti e mbretër e shajoni, po ta si e dhuni. E marrë vetë, unë i kam këmë. Jo, mi jo, si e do. E do të vakët, të ambientit, të ftotë, si e do, ta si e dhuni. Të ma shërë shti, e do a akull. Ta njëna i dire. E dërsi gota. Ta njëna i dire. E ku ka kapë me dorun të beten gishtë. Ta njëna i dire. O, me bëfshë unë ty moj, dale. Na dhe këtë, baje këtu. Po, ku më qënë këtë, që është qo? Jo, është tavolin buke, moj, të hash buken aty. Po, kemi tavolin e kujinës, unë qo e. Kur të vdes unë? Na mena. Unë me zi të kam. Në qof. E, ku bëfshë. Në qof të zot, që po betë. Në si e tani Urdhra, ape gojën, jo, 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 ape gojën, ape gojën. Po e mbaj vetën. Jo, jo, ta japu të ti e mbretë resha, jo. Rofsh, jalla, e, haqë, haqë. Rofsh, lëmë që duart. Sa i mirë që je, o zëtë, rofsh. Kam që që pëntime, urdhra. Wow. E një mëngjesi për kërceshën. Buka në dojë të kërcetë. Pa shkjome. E, shkjome. Shkjome. Shkjome, buk, buk. Që është kësi salator me? Êshtë italiane, moj. Po të vleqen. Na fura, na fura. Sa e mirë. Dale. Po e marrë vetë. Jo, më këtë vëdesun. Po të bëfësha. Na mirë nëse. Po e vogla e shpit. Po e marrë vetë. Po të keqen. Na. Avash. Na mirë, na. Avash. Po e vetë me, avë. Kur të vëdesun. Qo pish në një zëpjetë, qo pish. Në një elbarë, në një pespi. Pepsi, pepsi sili, ha, direkt. Po, kecet për buzët, keni? Ja, ja, ku është moj, më raf të pika moa. Të pjem një tjitë. Ja, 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 ja. Da, fjallë. Da, fjallë fare moj. Zoti madh mirua i të nusë e rofsh. Erda. Edhe ha, dhe shi o televizorin, o të keqen. Ha. Një minutë nëse që po thot bashkimi. Bravo! Pa e mbaj vetë! Jo, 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 jo. Kam dëshirë dhe të shërbejnë. Vetëm kujdesë se është me gazë, në mbytësh atë u bëfësha. Rofsh, jalla, jalla! Marë që nga dytë e mija, o zëtë! Larë qëpë, po larë qëpë! Pa që jetën e gjatë! Qa është qëmë, e? Omeletë. Omeletë, e? Omeletë. Jo me rëndë. Me salëmë. Êshtë e letë, e letë, e mirë shumë, a? Rofsh. E bërë të mirë, mama.
Gnaqemi. Të marr një çik ujë? Jo, jo. Ja. Si ajo? Ha. Ja, lë. Ku po shkon? Ku vesh mi? Asnjë gjë ti më i bëjmë të tëra ne. Ha. Të shkoj në tualet. Mirë, mirë. Vazhdo pastaj. Si pura. Ja, kështu i donja nocet. Po, ne. Sa bukur e thua të fjallën ti. Pse s'por dhe po fole? Pse s'por dhe po fole? Se për qaj që lapin ti? Ja, këto e ndrë të shikon ti. Qaj të bashkimi?